Përse nuk vjen? Sho dalën dishet që ikin larkë dhe gjethet që u zverdhën pak, mbi vreshta të qebrim mara, përse zvjen, përse nuk vjen pra? Eja në kratë të mbajë, të të adhuroj të vdesë pastajë, dhe të ve kokën që më dhembë, mbi gjoksin tëndë, mbi gjoksin tëndë. A të kujtohet koha valo, kur të dy bridhnim në livadhe, kur unë e ngrita pupullin në erë, me mira herë, me mira herë. Në botë të gjenden femra plotë, që si të i kanë zjarë e lotë, të arta qofshin ata gra, si ti nuk ka, si ti nuk ka. Ti dritë do të sjellësh këllimë, në jetën ti me shpirtin timë, ti mbi çdo illë ke bukuri, e dëshura muj e shtrejta ti. Vjesht atani mbi fushat zverdhë, rafshulat i shkretoj për rethë, që bjen fletët ca nga ca, përse ti zjenë, pse nuk vjenë pra.